Përshëndetje të dashur miq, rikthehemi sërish pas një ndërprerje relativisht jo të shkurtër, pasi na u desh pak kohë të përgatisim platformën online për mësimin online, pra me personat që patëm takimin ditën e diel, u bë dhe caktimi i grupeve dhe gjithçka tjetër, dhe shpresojmë që këtë fundjavë që vjen gjithçka të vazhdojë normalisht, por po e them që në mënyrë paralele edhe mësimet në YouTube do vazhdojnë, sepse do të jenë pikërisht ato baza tek e cila ne do të bazohemi për mbarvajtjen e mësimit në të ardhmen. Atëherë sot besoj që është në interesin e gjithë dhe të mësojmë diçka më tepër në lidhje me përdorimin e përemrave me WH ose Interrogative Pronouns, pra përemrat pyetës. Okay. The WH words are also called interrogatives. Pra, fjalët me WH gjithashtu quhen edhe fjalë pyetëse ose përemra pyetës. They are used for WH questions. Dhe për çfarë i përdorim ne këto? I përdorim në pyetjet me WH. They can be determiners, adverbs or pronouns. Ato mund të jenë përcaktor, mund të jenë ndajfolje, mund të jenë dhe përemra. WH determiners, në formën e përcaktorit. When used as determiners, what, which or whose can be used to ask questions. Atëherë, kur përdoren në rolin e përcaktorit, what që përkthehet çfarë, which që përkthehet cili dhe whose që përkthehet i e kujt, mund të përdoren për të pyetur pyetje, pra për të bërë pyetje. Për çfarë? About nouns. Pyetje për emra. What book are you reading? Çfarë libri je duke lexuar? Which plane is he catching? Cilin avion do të kap ai? Whose jacket is this? Xhaketa e kujt është kjo? Por mund ta përdorim edhe për të bërë pyetje rreth përemrit një. Which one would you like? Cilin prej këtyre do të pëlqeje? Which ones did Ruth want? Cilin prej tyre pëlqeu Ruth ose donte Ruth? The determiner which can be used in questions about selecting. Atëherë, ku është ndryshimi pra? Përcaktori which, që do thotë cili, mund të përdoret në pyetje për përzgjedhje, pra për selektim. Pra kur kemi një shumëllojshmëri gjërash, atëherë ne përdorim which për të selektuar një në veçanti. Okay? It can also be used together with the preposition of for the same purpose. Por gjithashtu mund të përdoret së bashku me parafjalën of për të njëjtin qëllim. Shohim shembujt. Which color shall we use? Për shembull, kemi për të lyer murin e shtëpisë dhe kemi një shumëllojshmëri të jashtëzakonshme ngjyrash, edhe në midis një morie ngjyrash ne duam të zgjedhim një specifike. Dhe për këtë përdorim përemrin which, sepse është pikërisht ai që bën selektimin e diçkaje në veçanti. Which color shall we use? Cilën ngjyrë do të përdorim ne? Which book sells the most copies? Cili prej librave shet më tepër kopje, pra cili është bestseller? Which of these colors shall we use? Cilat prej këtyre ngjyrave do të përdorim ne? All of your novels, which of them did you enjoy writing the most? Prej të gjitha noveleve tuaja, cilat prej tyre ka pëlqyer vërtet që të shkruash? The determiner whose asks about possession with reference to a person as the possessor. Përcaktori whose bën pyetje në lidhje me pronësinë që referohet një personi, pra që e konsiderojmë si pronarin e një diçkaje specifike. Whose mother did you say she was? Mamaja e kujt the që ishte? Pra sikurse e përmendëm në fillim, whose përkthehet i e kujt. Whose bag is this? Çanta e kujt është kjo? Whose laptop is this? Laptopi i kujt është ky? Or whose dog is this? Qeni i kujt është ky? WH words when
where, how, and why, always make the sentence follow the interrogative word order. Fjalët me WH, të cilat janë when, që përkthehet kur, where, që përkthehet ku, how, që përkthehet si, por përkthehet edhe sa, dhe why, që përkthehet pse, gjithmonë bëjnë që fjalia që vijon më pas të ketë rregullin ose fjalët të jenë në rregullin e fjalisë pyetëse. Ne këtë mënyrë ose këtë rregull gramatikës tashmë e kemi marrë dhe në mësimin e parë fare kur kemi përmendur llojet e fjalive pyetëse. Pra fjalia pyetëse numër 2 kur përdor përemrat pyetës me WH kërkon gjithmonë informacion më të detajuar pra. Atëherë, when asks about time. When, kur e përdorim when, që do thotë kur, pyet rreth kohës. Pra, kur duam të dim diçka në lidhje me kohën. When will they arrive? Kur do të mbërrin ata, ose kur do të vinë? When shall I see you again? Kur do të shoh sërish? Okay? Where asks about place. Where bën pyetje në lidhje me vende të caktuara. Where are you going? Ku do të shkosh? Where have you been? Ku ke qenë? Where is your coat? Ku e ke xhaketën? Ku është pallto jote? How asks about manner. How bën pyetje për mënyrën. Pra si? Si u bë kjo gjë ose si e the, si shkoi, etj etj. How did you get here? Si erdhe këtu? We came by train. Ne erdhëm me tren. Mos harroni, mjetet e transportit marrin gjithmonë by përpara. Për shembull by train, by plane, by car, by taxi, përveç rastit kur kemi on foot, në këmbë. How does this thing work? Si funksionon kjo gjë? Why asks about reasons and purpose. Why, që do thotë pse, bën pyetje në lidhje me arsyet dhe qëllimin. Questions with why are usually answered with a clause containing because to express reason or with the to infinitive to express purpose. Pra çfarë u tha? Pyetjet që përdorin why, pse, zakonisht përgjigjen ose I japin përgjigje me një fjali që përmban lidhëzën sepse për të shprehur arsye, ose me një infinitiv me to për të shprehur qëllim. Për shembull, why is the baby crying? Pse po qan bebja ose foshnja? Because she's hungry, sepse ajo është e uritur. Pra këtu po japim si mund të themi, po japim arsyen. Why are you saving your money? Pse je duke kursyer para? To buy a bike. Për të bler një biçikletë të re. Pra këtu po shprehim një qëllim të caktuar. Dakor? How much, që do të thotë sa shumë ose sa kushton, implies reference to a quantity. Pra I referohet një sasie. How many implies reference to an amount or a countable number of things, but may leave out the noun referred to. How many, që do të thotë sa shumë gjithashtu, I referohet një sasie të një numri të numërueshëm gjërash. Okay? Por mund të dhe të lërë jashtë emrin të cilit I referohet. Atëherë po e thjeshtojmë dhe kemi thënë që how much dhe how many të dyja do të thonë sa shumë, por how much përdoret për emrat e pa numërueshëm, ndërsa how many përdoret me emrat e numërueshëm. Atëherë shohim shembujt sepse e sqarojnë akoma më tepër këtë gjë. How much money did they take? All of it. Pra sa shumë para morën me vete ose morën të gjitha. Diçka në lidhje me fjalën para mund thoni që pse është how much në këtë rast. Kur kemi bërë një video mësimore për përdorimin e how much dhe how many, është e theksuar që kujdes. Përdoret me fjalën money, para, përdoret how much sepse vetë fjala money është një emër I panumërueshëm. Dakor? Është si fjala hair, flokët. Pra money në vetvete është emër I panumërueshëm, prandaj dhe përdorim how much.
How much money did they take? All of it. Pra, sa para morën? Të gjitha. How much does it cost? Sa kushton? 4 pounds 20 pence. 4 pound dhe 20 qindarka. How many packs do you want? Sa pako ju duhen? 12 please. 12 pako ju lutem. How many do you want? Sa shumë doni? 12 please. 12 ju lutem. Pra në këtë rast kemi atë që përmendëm më lart, pra may leave out to the noun referred to, pra mund ta eliminojmë emrin të cilit i referohemi. Pra në këtë rast ne për shembull shkojmë në supermarket, duam blejmë 12 pako të një diçkaje të caktuar, edhe shitësi të pyet how many packs do you want? Sa pako të duan nga kjo gjë? 12 please. Por duke qenë se ne kemi përpara pakot, ne mund të themi dhe how many do you want? Sa prej tyre doni? Pra 12 please. Pra e dim që i referohemi një emri të caktuar, por në fjalim pyetje ne mund edhe ta përjashtojmë këtë gjë. How can also be used with adjectives such as old, big, far, or with adverbs such as often, soon, quickly, to ask about degree or timing. How, që përkthehet si, ose ndryshe përkthejnë dhe sa, gjithashtu mund të përdoret edhe me mbiemra si për shembull old, i vjetër, big, i madh, far, larg, ose mund të përdoret me ndajfolje si për shembull shpesh, shpejt, pra shpejt në kohë ose shpejt si veprim për të pyetur për shkallë ose kohë. Për shembull, how far is it to the station? About 5 kilometers. Sa larg është nga këtu deri tek stacioni? Rreth 5 kilometra. How often does she come? Sa shpesh vjen ai? How often does he come? Not very often, jo shumë shpesh. WH pronouns. Përemrat me WH. Pra, normalisht përemrat pyetës. The pronouns who, whose, which and what can be the subject or object of a verb. Përemrat who, whose, which dhe what mund të jenë kryefjala, por mund të jenë edhe kundrinori i një foljeje. Atëherë edhe një herë, who do të thotë kush, përdoret vetëm për njerëzit. Whose do të thotë i e kujt. Which do të thotë cili, përdoret në rastet kur kemi një shumëllëshmëri zgjedhjesh, por ama ne zgjedhim vetëm një specifike, pra po pyesim për një specifike. Dhe what gjithashtu do thotë çfarë, përdoret në rolin e përemrit pyetës, por mund të ketë një kuptim më të përgjithshëm se sa which, pra përdoret për të pyetur për gjëra në përgjithësi. Atëherë shohim shembujt. Who can help me? Pra kush mund të më ndihmojë mua? Bëhet fjalë për njerëzit. Whose is the new sports car outside? E kujt është makina e re sportive që ndodhet jashtë? Pra në këtë rast po tregojmë se kujt, pra duam të dim pronësinë. Which was your best subject at school? Cila ishte lënda jote më e mirë ose ku ti ishe më i mirë, pra në cilën lëndë ishe më i mirë në shkollë? Pra dhe njëherë which përdoret për të pyetur për diçka në mënyrë specifike. What happened next? Çfarë ndodhi më pas? What have you got to take with you to camp? Çfarë të duhet të marrësh me vete për të shkuar në kamp, pra. Okay. The interrogative pronoun whose is used when the question is asked about a person as the possessor of something. Pra dhe njëherë, si ajo që përmendëm më lart, pra, përemri pyetës whose, që do thotë i e kujt, përdoret në pyetjet, ose përdoret kur ne pyesim për një person si pronari i diçkaje. Pra, whose is the motorbike park outside? E kujt është motorcikleta e parkuar jashtë? Whose is this? E kujt është kjo gjë? When whom is used as the object of a preposition, it normally follows the preposition. Kur whom përdoret si kundrinori i një parafjale, dhe zakonisht ai ndjek parafjalën. To whom did you speak? Me kë fole? Pra në këtë rast, jemi tek kundrinori i drejtë, pra me kë fole. With whom did she go?
me kë shkoi ajo. Okay? When who is used, the preposition is placed at the end of the clause. Kur përdorim who, atëherë parafjala vendoset në fund të fjalisë. Pra vëmë re, me whom mund të përdorim dhe në fillim fjalisë, ndërsa tek who e përdorim në fund fjalisë. Pra, who did you speak to? Me kë fole. Who did she go with? Me kë shkoi ajo. Questions. Interrogative pronouns what and who. Pra pyetje, përemrat pyetës what dhe who. Pra what edhe njëherë çfarë, who kush. We use interrogative pronouns to ask questions. Pra po bëjmë edhe njëherë përsëritje. Ne përdorim përemrat pyetës për të bërë pyetje. They are who, which, whom, what and whose. Dhe këto janë who, kush, which, cili, whom, i e kujt ose me kë, what, çfarë dhe whose e kujt. These are also known as WH words. Këto gjithashtu njihen si përemra pyetës ose si fjalë me WH. Sepse të gjitha fillojnë me WH. Questions using these are called WH questions. Pyetje që përdorin këto përemra me WH quhen pyetje me WH, pra me WH. Dakor? Pra janë përsëritje të gjërave që tham më lart. Normalisht është mirë kur përsërisim dhe në fund fare të bëjmë një përmbledhje kur ta kemi do t'i themi gjërat në shqip, pra gjitha që ti qartësojmë pra. Atëherë, shohim shembujt. Who called last night? Kush telefonoi mbrëm? Which keys are yours? Cilat çelësa janë tuat? Të tuat pra. Whom do I ask for at the desk? Për kë duhet të pyes tek tavolina pra, ose tek recepcioni. What did you do when the electricity failed? Çfarë bëre ti kur elektriciteti u ndërpre pra? Whose watch is this? Ora e kujt është kjo? Përsërisim, who përdoret për njerëz, which përdoret për pyetur për gjëra në veçanti, whom me kë ose për kë, what çfarë, pyesim për gjëra në përgjithësi, dhe whose i e kujt, pra tregojmë pronësi, pra kujt i përket kjo gjë. Interrogative pronouns uses, pra përemrat pyetës dhe përdorimi i tyre. We use who and whom on their own. Ne përdorim who dhe whom mund t'i përdorim dhe vetëm pra, qëndrojmë vetëm fjali. Who paid? Kush pagoi? Whom did you speak to? Me kë fole ti? We can use who, whose, which and what both as subject and object. Ne mund t'i përdorim të përemra pyetës, pra who, kush, whose, i e kujt, which, cili and what, çfarë, në të dyja rastet pra, edhe si kryefjalë, edhe si kundrinor. Për shembull, who is the best footballer in the world? Kush është futbollisti më i mirë në botë? Pra nga vetë përemri pyetës who, kush, ne jemi duke gjetur kryefjalën ose i jemi duke referuar pra duke ju referuar kryefjalës. Who did you meet? Me kë u takove? Pra, me kë. Në moment që bëjmë pyetje me kë, ne po i referohemi kundrinorit, të drejtë në këtë rast. What happened next? Çfarë ndodhi më pas? What as subject, pra what në këtë rast i referohet kryefjalës. What did you buy? Çfarë bleve? What as an object, pra i referohet kundrinorit. Who or whom? Kujdes këtu. Përdorim who, kush, apo whom. Kë, po e themi. We use whom as an object in formal styles. Ne përdorim whom si një kundrinor në mënyrën e të shkruajturit pra zyrtar. When we use a preposition before whom, it is even more formal. Dhe në rastin kur ne përdorim një parafjalë para premrit whom, bëhet akoma më zyrtare. Por normalisht në të folur nuk e përdorim, pra we don't normally use it in speaking. Pra zakonisht normalisht nuk e përdorim në të folur, në të shprehurin e përditshëm. Për shembull, whom did you give the book to?
kujtja dhe librin ti është formale, zyrtare. To whom did you give the book? Kujtja dhe librin, pra përkthimi është po i njëjtë, por mënyra e shkruajturit. Very formal, dhe kjo është shumë zyrtare. Or less formally, ose në formë më pak zyrtare, who did you give the book to? Kujtja dhe librin. What or which? Çfarë ose cili, cila. We use what when we ask about specific information from a general range of possible answers. Ne përdorim what kur ne pyesim për një informacion të veçantë nga një shumëllojshmëri mundësish përgjigjeje. Për shembull, what is the tallest building in the world? Cila është ndërtesa më e lartë në botë? What did you say? I couldn't hear you. Çfarë the, të lutem, se nuk të dëgjova. What's your address? Cila është adresa juaj? We use which when we ask for specific information from a restricted range of possible answers. Ne përdorim which kur kërkojmë informacion të veçantë ose specifik nga një numër jo shumë i madh përgjigjesh pra. Për shembull, looking at a list of addresses, kur ke një listë adresash edhe bën pyetjen which is your address? Pra do bësh dallimin, do bësh specifikimin e adresës së personit që e duke pyetur, pra which is your address? Cila është adresa juaj? Which is your address in this case, në këtë rast? This one here, dhe personi tregon, pra kjo këtu është adresa ime. Which hand do you write with? Me cilën dorë shkruan? Looking at a photograph of three women, mund të shikosh pra dy persona që janë duke parë në një fotografi me tre gra dhe bëhet pyetja which is your sister, cila është motra jote prej të tre personave pra. Or which airport do we leave from, Heathrow or Gatwick? Pra nga cili aeroport do të nisemi, nga Heathrow apo Gatwick? Dakord, për të bërë një përmbledhje të gjithë gjërave që tham. Për çfarë përdoret what? What përdoret për të pyetur për gjëra në përgjithësi. Which përdoret për të pyetur për gjëra në mënyrë specifike. Who përdoret për të pyetur për njerëz. Whose e përdorim kur duam të dim pronësinë e diçkaje, pra se kujt i përket një objekt ose diçka tjetër. Where përdoret për të pyetur për vende. Why përdoret për pyetje që kërkojnë përgjigje me sepse. Pra, kur bëjmë pyetje me why, na duhet që t'japim dhe detaje më pas, pra t'japim është sikur përmendëm më lart, pra ose t'japim arsye ose t'japim qëllim. Dakor? Unë do të postoj edhe një link me ushtrime gramatikore që kërkojnë pra të vjen zbatim një orit që sapo morëm të kjo video mësimore. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në mësimin tjetër.